Mund na tregoni se çfarë muzike bën Siana Badivuku, Simon Terpçeski apo Blerim Grubi? Unë mendoj që opera. Keni dëgjuar ndonjëherë ndonjë operë prej tyne? Po, Mendoj se muzikë klasike, serioze, ashtu diçka. Me atë muzikë, me atë zhanër. Mirën ata. Nuk e di, ndoshta e kam dëgjuar ndonjëherë, ama nuk e kam idenë çfarë muzike bën. Rock. Mendoj që bëjnë operë. Personat në fjalë e di që merren me art, me muzikë klasike, por nuk e di se cilat janë instrumentet përkatëse cilat ata i luajnë. Ndoshta opera. Tetova, një qendër e rëndësishme ekonomike, politike dhe arsimore me 200.000 banor, prej të cilëve 83% janë shqiptar, 12 maqedonas dhe 5 të tjerë. Dikur një fshat në Pollok, me ardhjen e osmanlinjve, të cilët e zhvillojnë tregtinë dhe zejtarin, fiton pamjen e qytetit. Me kalimin e kohës, kjo pamje plotësohet edhe me ndryshimin e infrastrukturës dhe shtimin e hofshëm të popullsisë. Mirama, përveç pamjes, çka në fakt e bën qytetin qytet? A janë vetëm ndërtesat e larta, rrugët e pista dhe komunikacioni i dendur, apo qendrat tregtare dhe ajri i ndotur? Ku mbetet kultivimi i artit dhe kulturës në këtë mes? Në kafiçat, rrugët dhe sheshin e qytetit, ose në përpëlitjet e artistit për t'ia falur pa para skenën pallati i kulturës. Kjo është opera. Një formë artistike ku në të njëjtën kohë bashkëveprojnë këngëtarët me instrumentistët. Një vepër që përveç muzikës ka dhe tekst, skenografi dhe kostumografi. Por, ky nuk është një film për operë. Nuk është as për Tetovë dhe qendrat e saj tregtare. Ky është një film për muzikantët profesionistë, që rastësisht, ose nga që nuk kanë se ku tjetër shkojnë, veprojnë në një qytet regional, ku arritja e tyre më e madhe është mësuesia, por edhe nëse nuk arrin të bëjnë më shumë se mësuesinë, ata janë të detyruar të krijojnë ose të kultivojnë muzikë me karakter popullor, ose muzikë popullore të shtrembruar. Përndryshe, askush nuk do t'i kuptoj.
askush nuk do të vijë ta ndjek veprimtarinë e tyre. Në përjashtim nëse ftesat i bëjnë ndonjë institucion si komuna apo universitetet. Nga që, siç shprehet me shprehjen e tij cinike Oscar Wilde, jetojmë në një shoqëri ku dim çmimin e çdo gjëje dhe vlerën e asgjëje. Bile as muzikantët tanë nuk do t'i kuptojnë. Pedagogo, Fisnik Ristemi. Punon si mësimdhënës i lëndës së solfegjos në shkollën e muzikës Todor Skallovski Tetoec në Tetov. Derisa ishte vetë nxënës në këtë shkollë, ai, me punën e tij njihej si një ndër nxënësit më të suksesshëm, për të vazhduar më pas për studimin e Fakultetin e Muzikës në Shkup, ku edhe e mbron titullin magjistër në lëminë e harmonisë. A janë këto arritjet e tia që gjithmonë i ka ndruar apo jo? Do na tregoj vet ai. Ka qëllime të cilat arrije njët, ka qëllime të cilat ndoshta edhe i kemi perceptuar si gabimisht, pasi kemi qenë të ri. Do thënë, kam dash të arri diçka më shumë se tash që jam, mirë po edhe me këtë që e kam arrit, jam i kënaqur. Dhe jam i falenderoj Zotit për gjitha këto. Para disa viteve, Fisniku ishte i njohur për këngët e lehta, me të cilat ishte pjesëmarrës në festivale të ndryshme. Por papritur, kjo veprimtari e tij u ndërpre. Në muzikën e lehtë e kam kënduar me shumë dëshirë. Kam pas pak sukses me atë muzikë, pasi shumica e njerëzve edhe pse në për shumë debate, në për shumë takime, gjithkush flet për muzikën e pastër shqipe, gjithkush flet për muzikën artistike, ndërsa muzika artistike dhe me vlera as nuk dëgjohet, po nga ato që e përhapin dhe tregojnë se e duan. Pa shumë e vërtet, se as nuk e blejnë as një CD me muzikë të mirë fillt, ndërsa për një jetë më të mirë duhet diçka tjetër, jo me aplauz. Fisnik Ristemi është baba i 2 fëmijëve, Lorikut dhe Lartit. Të paturit familje. Jo çdo herë të bën të jesh i kënaqur me të ardhurat të cilat i fiton, në veçanti me mësimdhënie. Nga që një prind i devotshëm gjithnjë mendon dhe punon për realizimin e nevojave dhe kërkesave të familjes. Rroga e një profesorit dihet, do thënë, profesori i shkollës mesme, varion dikund prej 350 deri në 400 euro. Sa i përket kësaj, ne dimi standardin në Maqedoni, edhe nëse një artist duhet të jetë artist, duhet të ketë ardhura pak më të mëdha, për shkak se edhe vetë fjala artist nuk kupton se je pak më lart mbi të tjerët. A me atë rrogë, shumë e thjeshtë është mund ta mbash një familje, ju e përmendët se kam edhe 2 fëmijë. Gjithashtu, Fisniku njihet edhe si këngëtar shumë i kërkuar për solemnitete të ndryshme familjare, për promovimin e së cilës veprimtari ka publikuar edhe 5 albume. 90% të ardhurave, do të thënë fëmijët vjetore janë prej darsmave, prej arrengjeve familjare, ku do të thënë aty paguhet mirë, varet edhe prej punës që e bëjmë, prej prodhimtarisë ne që e bëjmë sa kam kemi, nëse do të thënë njerëzit kohën e fundit kam filluar shumë, kam punuar në këtë drejtim, i kam bërë 5 albume, do të thënë për muzikës popullore, moderne, edhe njerëzit më kërkojnë më shumë.
Milioneri kart prej gurbeti, hej, hajde, hajde, luje ti pak dorën, ti ke pare. Që ajo është prej muzikës, më thënë, prej tezgës, ne fitojmë shumë ma shumë se sa prej punës, më thënë, profesionale, si artist, si profesor. Si mësues, si profesor, Fisniku për çdo ditë ka kontakte me nxënësit, të cilët shpesh herë kërkojnë këshilla nga masimdhënësit e tyre se çka duhet të bëjnë me të ardhmen profesionale. Nxënësve të mi, edhe këtë, u a them edhe në shkollë, ative që janë matritur, shkollën e mesme, ju them, muzika klasike ose muzika serioze është e baza e çdo muzike. Qofse nuk e din këtë atë tjetrën shumë maran, do ta bësh edhe nuk do ta bësh mirë. Qofse e bën këtë mirë, muzikën serioze, e kupton muzikën thellë, bazat, atëherë edhe muzikën popullore do t'i jesh ekstra. Pas pedagogut, kalojmë te studenti, Krenar Ismaili. Jeton në Shkup, por studion për violinë në Fakultetin e Arteve në Universitetin Shtetëror të Tetovës. I njohur gjithashtu edhe si këngëtar, nëpërmjet garës The Voice of Albania. Ai fitoi njohje edhe jashtë Maqedonisë. Voice erdhi shumë spontanisht tek unë, parë si një sfidë të radhës, pasi që çdo artisti i duhen sfida. Unë edhe Voice-in e parë si një sfidë dhe vendosa të hyj asaj sfide dhe të shoh se sa larg mund të shkoj. Qëllimi i parë ishte që unë të shkoj atje dhe të bëj qef. Edhe pse normal ishte një kompeticion mjaft i fortë me konkurrencë shumë të fortë, po unë e di që e kam shiruar deri në fund edhe jam munduar të fitoj shumë nga njerëzit në cilët kam qenë rrethekuar, njerëz profesionistë, njerëz me vlera shumë të mëdha, njerëz nga cilët nuk kam çka të humb. Krenari njihet edhe për veprimtarinë e tij si antar në 3 grupe muzikore, me të cilat performon brenda dhe jashtë vendit si violinist dhe si këngëtar. Jam antar në 3 bende të ndryshme, 2 prej tyre janë si violinist, në njërin bend jam si këngëtar, njëkohësisht edhe violinist. 2 bende të cilët jam antar si violinist është bendi Bla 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 nga Shkupi, bendi tjetër është Porno nga Prishtina dhe grupi i tretë është grupi im Krenar Ismaili and Sold Out, në cilin bëjmë cover muzika dhe njëkohësisht edhe në atë band luaj violin përpo si këngëtar. Fakti që jam antar në 3 bende të ndryshme, dikujt ndoshta do t'i tingëllon sikur ose që jam në 3 bende, Krenari fiton shumë të holla, po nga ana tjetër nuk është qëllimi në fakt. Qëllimi primar, pakën të unë nuk ka qenë të hollat kur kam filluar të mirë me këto bende. Unë si një artist i ri në skenën tonë, qëllimi kryesor çdo herë deri tani, qëllimi primar e kam patur që të dal në skenë të performoj. Ajo ka qenë kënaqësia ime dhe fitimi im më i madh. Normal, mbas një kohe se më ka rënë rasti për fat mirë të bëj muzikë me njerëz të gjithë më të moshuar se unë, të gjithë me eksperiencë, të gjithë me familje, dhe e kam mbretur që për fat keq shpesh ata i kam primare të hollat, gjë që i kuptoj. Por në këtë zhanër të muzikës ku jam unë i drejtuar, ndoshta nuk ka shumë të holla tek ne. Sido që tjetë, kënaqësia ime më e madhe dhe përfitimi im më i madh është kur e shoh unë që ajo edhe pak publik të jetë kënaqet me atë që bëjmë neve, kënaqet me performancën tonë,
përfundja edhe 2 veta përpara mua të bëjnë qef, ajo është kënaqësia ime dhe përfitimi më i madh. 4 vitet e studimeve për violinë, Krenari i ka kaluar në Tetov, në një qytet me 2 universitet. Se sa i ka ndihmuar ky qytet në zhvillimin e tij si muzikant, do na tregoj vet ai. Edhe vetë fakti që ka 2 universitete, njeriu do të thënë që ku ka një gjallëri, jo që mungon gjallëria këtë qyteti, po në profesionin tim, në kulturë, në art, unë mendoj se ngecet pak në bas, pasi që ka pak evenimente të organizuara në këtë drejtim, ka pak hapësira për të rinjt që të shprejnë punën e tyre, që të dalin dhe tregojnë se çfarë kanë ushtruar, çfarë kanë punuar, çfarë kanë bërë gjatë kësaj kohe që janë këtu. Ashtu që mendoj që në Tetov ngecin bas pak me këto hapësira për të rinjt, ta tregojnë punën e tyre. Ashtu si çdo student, edhe Krenari planifikon t'i vazhdoj studimet për përsosjet e mëtejme profesionale. Po pas tyre, lind pyetja: a thua vallë do ta bëj punën që i takon? Do të 2 institucionet e vetme në të cilët një instrumentist mund të punësohet pas studimeve janë Opera e Baletit dhe Filharmonia e Maqedonisë. Mirë po, puna është që në ato 2 institucione nuk ka asnjë shqiptar dhe ne jemi të detyruar të, edhe pse unë vetë kam aplikuar në njërin nga ato 2 institucionet dhe nuk jam pranuar, nuk e di për çfarë shkaqe. Jemi të detyruar ndoshta që neve ky brez i ri të rinjve të formojnë ndonjë institucion jo, po ndonjë orkestër më të vogël. Normal që fillimi është deri vështirë, po e gjithë kjo është për fat keq shkaku që nuk kemi hapësira të mëdha të kufizuar me këtë punësim. Jeton Pustina. Në Tetov njihet si njëri nga organizatorët më të devotshëm të manifestimeve muzikore. Përveç kësaj, ai drejton orkestrën e shoqërisë kulturore artistike Xheladin Zeqiri, e cila nga qytetarët konsiderohet si orkestër e qytetit dhe është mësimdhënës në Shkollën e Muzikës dhe Universitetin Shtetëror të Tetovës. Angazhimi i tij në jetën koncertale të Tetovës, edhe pse një angazhim i lodhshëm dhe me shumë vështirësi, mbetet i rëndësishëm për qytetin. Pikë së pari, sepse e dua ta bëj këtë punë, dhe e dyta, mbasi jam edhe udhëheqës i një grupi të madh studentësh dhe nxënësish, kam për detyrë që të jem ai udhërrëfyesi i tyre dhe njeriu që u hap dritaren për t'i treguar afinitetet dhe talentin e tyre në koncerte të ndryshme. Kështu që me të vërtetë është punë e lodhshme, por mbi të gjitha e ndjej kënaqësi. Pavarësisht dëshirës së madhe për të realizuar një manifestim muzikor, kohës dhe mundit që harxhon për to, do kishim dashur ta dim a është e lehtë mbijetesa në kushte të tilla, vetëm me një rrogë pedagogu. Rroga si pedagog është vetëm rroga e mbijetesës. Mbështetje financiare asnjë kemi pas ndonjëherë, por kemi pas ndihma të tjera. Sido që të jetë, për të arritur deri te mbështetja financiare, ne duhet të tregojmë njerëzve vetveten se vlejmë. Këtë stat e kemi kaluar. Jo vlejmë, po jemi në përgjithësi, në përgjithësi gjenerata e re mund të bëjmë diçka më shumë për vendin tonë. E tani tek mbështetja financiare topin e ka tjetër kush dhe nuk janë duke luajtur mirë. Për ne, është i rëndësishëm një segment i veprimtarisë së jetonit, dhe ajo është orkestra të cilën e drejton. Prej kujt përbëhet? Çfarë muzike ofron dhe cilat janë problemet me të cilat përballet kjo orkestër? Do na tregoj në vijim vetë udhëheqësi i saj.
Në fakt të gjithë e dinë se është orkestra e qytetit, mirë po orkestra funksionon në kuadër të shoqërisë Xhelatin Zeqini. Orkestra është e përbërë nga student të Fakultetit të Muzikës dhe nxënës së shkollës mesme dhe fillore të muzikës. Në përgjithësi interpretojmë këngë të popularizuara, më shumë këngë të lehta shqipe, mandej këngë popullore, të cilat janë më të afërta me publikun dhe me masën, por nuk e kemi lënë anësh edhe muzikën serioze. Por mbi të gjitha muzikën serioze interpretojmë në fakultet dhe në shkollë. Ne i japim më shumë rëndësi muzikës së lehtë shqipe. Instrumentistët nuk paguhen edhe pse meritojnë shumë për të paguar, por sikurse të kishim menduar se çdo gjë duhet të paguhet, ne me kohë duhet ta kishim lënë këtë punë. Ne insistojmë të veprojmë dhe të japim kontributin tonë. Me këtë punë që e bëjmë, besoj që njerëzit adekuat e kanë kuptuar se Tetovës i mungon një orkestër e tillë dhe duhet të themelohet sa më shumë. Mbi të gjitha, unë dua që orkestra të institucionalizohet. Në fakt, qyteti i Tetovës ta ketë orkestrën profesioniste. A do quhet orkestra filharmoni, orkestër simfonike, a do quhet big band, nuk ka rëndësi. Kryesorja të ekzistojë institucioni orkestër i qytetit. Nëse themelohet ky institucion, problemet tjera do të zgjidhen një nga një, si puna e hapësirave edhe punët e tjera. Fatos Lumani është kompozitor nga Struga. Në Maqedoni, ai është kompozitori i parë shqiptar i diplomuar. Njëkohësisht, ai është profesor i harmonisë dhe kompozicionit në Universitetin e Tetovës në degën e muzikës. Për fat të mirë, përveç diplomës, ai e vërteton vazhdimisht ekzistencën e profesionit të tij me veprat të cilat i krijon dhe i realizon brenda dhe jashtë vendit. Realizimi publik i veprave të një krijuesi është akti përfundimtar, ta quajmë, i krijimit. Një akt pa të cilin vepra humbet dhe nuk njihet. Po si e përjeton një krijues këtë realizim? Është një emocion shumë i madh. Nga njëherë them më mirë që mos jem brenda në sallë, të kisha dashur që ta ndroj, të kisha dëgjuar ndaj incizim të asaj veprat që duhet, por është një gjë që patjetër duhet përjetohet që të kuptohet, nga ato gjëra që nuk mund të shkruhen në fjalë. Deri tani, në Maqedoni janë vetëm 2 kompozitorë shqiptar të diplomuar, Fatosi dhe Vullnet Tahiri nga Gostivari. Për fat të mirë, pavarësisht vështirësisë për ta mbajtur profesionin gjallë, të 2 këto krijues janë aktiv me punën e tyre. Por a thuan të ardhmen numri i kompozitorëve këtu te ne do të rritet, apo e kundërta do të zvoglohet? Realisht është një profesion i cili rreth par duhet të kesh dashuri për atë profesion dhe çdo njeri kur e merr si profesion e merr se e do dhe pastaj mendohet për para normal. Dhe pavarësisht të trendit që ky është profesion që nuk arrin ta pagohet
vetveten dhe studimin që të bën. Gjenerata të reja, unë shoh gjenerata të reja të cilët po diplomohen ose të cilët kanë interesim për të marrë këtë si për të zgjedhur kompozimin e muzikës klasike për profesion jetë. Ashtu si thamë edhe pak më herët, kohët e fundit shohim pak kënaqësi edhe te kompozitorët e disa vendeve të zhvilluara botërore, për shkak të mosvlerësimit të punës së tyre. Për çfarë arsyesh vjen kjo pakënaqësi dhe arsyet e pakënaqësisë a vlen edhe për një krijues këtu te ne? Sot e kësaj dite kemi një art të shkëputur nga realiteti, i cili nuk pasqyron atë që ndodh. Dhe arti i cili trende quhen shkëputje nga publiku, do të thotë që ai art nuk mund të sigurohet ekzistencën e vet, sepse e vetë ekzistenca absolutisht është në korrelacion me vlerësuesin që është publiku. Dhe kjo gjë, domethënë, ka pasojat e ditës sotshme. Me çka mbetet i kënaqur një kompozitor i cili jeton në Maqedoni? Unë nuk kërkoj të jem materialist, realisht ky profesion, muzika, domethënë kur zgjidhet arti si profesion, domethënë nuk është materializmi që të çon ta zgjedhësh si profesion. Po dhe kisha dash, domethënë paktën të arrihet me muzikën klasike të nxjerrët një lloj jetese në kompozimin e muzikës klasike. Të jesh një muzikant profesionist, qoftë krijues apo interpretues, do të thotë të jesh mësues ose administrues muzikor. Me këtë krijohet një dualizëm stresues i qëllimeve, midis asaj të ekzistencës dhe pasionit për zanatin. Si mund të jesh një mësues apo profesor gjatë tërë ditës dhe më pas të kesh kohë dhe motivacion të mjaftueshëm për të krijuar ose ushtruar në vazhdimsi në nivel të duhur? Është ky një sistem në të cilën muzikantët ndihen të frustruar dhe të pakënaqur me zanatin e tyre për të cilin i kanë përkushtuar shumë vite dhe mund. Mosinteresimi dhe ignoranca muzikore e publikut në qytetin e Tetovës mbi të gjitha vjen si rrjedhoj e mungesës dhe pamjaftueshmërisë së aktiviteteve muzikore klasike. Nga do ta di publiku si duket opera, kur asnjëherë në qytetin e tij nuk ka parë një të tillë. Si do ta di si duket simfonia, kur e gjitha që ka parë në skena dhe televizione janë lodra, dajrja dhe veshjet popullore. Gjatë një hulumtimi të bërë nga ana jon për jetën koncertale të qytetit të Tetovës, për 10 vitet e para të shekullit 21, kemi arritur në shifra alarmante të cilat vërtetojnë mungesën e muzikës klasike në skenat e këtij qyteti. Po, përpara se t'i tregojmë shifrat, duam ta theksojmë faktin që gjatë procesit të mbledhjes të të dhënave, konstatuam se institucionet kulturore, realizues të jetës muzikore të Tetovës, për fat të keq, nuk i japin rëndësi arkivimit institucional të dokumenteve mbi shfaqjet muzikore të mbajtura. Gjithsesi, brenda 10 viteve, arritëm t'i regjistrojmë gjithsej 269 manifestime muzikore, prej të cilave 82% janë të realizuara nga amator. 77% i manifestimeve është i tipit të koncertit individual dhe shumë pak janë të përfaqësuara festivalet. Kjo është shifër e pritur, duke marrë parasysh realizueshmërinë ekonomike të koncerteve individuale, për dallim nga, të themi, baleteve apo operave, për realizimin e të cilave duhet një mbështetje më e madhe financiare. Gjithashtu, iniciativa për të krijuar festival muzikor në Tetovë nuk ka munguar, por vazhdimësia e tyre gjithmonë ka qenë problematike për shkak të mosinvestimit për t'i mbajtur gjallë ato. 76% e muzikantëve të cilët kanë realizuar koncerte në Tetovë brenda 10 viteve janë të vendit, me çka edhe këtu vërtetojmë që faktori ekonomik është përsëri vendimtar në muzikën e cila i ofrohet publikut tetovar.
Një arsye tjetër për gjendjen e mjerueshme të muzikës profesioniste në një qytet si Tetova është edhe mungesa e investimit nga ana e institucioneve shtetërore për zhvillim dhe krijim të orkestrave, festivaleve ose strukturave të ngjashme për promovim të muzikës profesioniste. Popujt dhe shtetet, të cilat bëjnë investime publike, por edhe private në art, e bëjnë për një arsye shumë të thjeshtë, për argëtim dhe për definim të identitetit të tyre personal dhe nacional. Imagjinoni një shoqëri pa ndikimin e artit dhe muzikës në civilizim. Me çka do hiqni atë që është ndër gjërat më të pëlqyeshme në jetë. Largoni muzikën nga shkollat, muzikantët nga skenat, radiot dhe ekranet televizive, haroni festivalet dhe koncertet, dhe kështu do të mbeteni me një shoqëri të cunguar në aspektin kombëtar. Por, ajo që gjithmonë keq interpretohet këtu te ne kur flitet për aspekt kombëtar në muzikë, është ideja që një muzikant do të jetë kombëtar vetëm nëse din t'i bjerë çiftelis apo i këndon Skënderbeut dhe shokëve të tij. Dhe këtu humbet pastaj profesionisti i vërtet, ka që ai s'din t'i bjerë çiftelis. Duke filluar që nga mësuesit e shkollave fillore, që në vend të orës së muzikës mbajnë matematikë apo edukat fizike, mediat lokale dhe më gjërë, që pa kur far kontrole në të shumtën e kohës emitojnë vetëm muzikë që masat e gjëra popullore duan ta dëgjojnë, pa konsiderat minimale për kualitetin e saj. Qeverisjet e ndryshme lokale që kur nuk janë munduar të dëgjojnë fjalën e profesionistit, vetëm atëherë kur u është dashur ndonjë pikë muzikore në pritjet e ambasadorëve apo qytetarëve të nderit. Shteti, që kur vjen radha e mbështetjes së aktiviteteve muzikore në një qytet regional si Tetova, të injoron, ose edhe më keq, ta ndërpret një veprimtari që mund ta kesh filluar dhe po të ecë mirë. Ta themi të vërtetën, të duhet një përkushtueshmëri heroike për të bërë muzikanti mirëfillt në kushte të tilla. Jemi mjaft të vetëdijshëm që këto çështje nuk mund të zgjidhen për kohë të shkurtër. Por ka ardhur koha të fillojmë prej diku. Bile kemi mbetur dhe vonë për të filluar. Duhet të pranojmë që kohëve të fundit ka përmirësim të jetës muzikore në Tetovë, ku përveç festivaleve folklorike, zhvillohen edhe disa aktivitete shpresdhënëse për muzikën profesioniste. Manifestimi, skena e muzikës serioze shqiptare dhe vera e kulturës tetovare sjellin emra dhe orkestra të njohura nga bota muzikore e rajonit. Po ashtu, në organizim të shoqatave të ndryshme, komunës, shkollës së muzikës, apo edhe me vetë iniciativë, artistë nga vendi dhe jashtë bajnë koncerte individuale, në të cilat në të shumtën e rasteve ka numër të vogël publiku. Në këtë rast, duhet të tregojmë edhe një moment që lirshëm mund ta quajmë të dhimbshëm, ku në koncertet të cilat zhvillohen ka nxënësit dhe studentët e artit muzikor, shpesh herë mungojnë edhe vetë prindrit e tyre dhe familjarët më të afër. Dhe ajo që patjetër duhet të theksojmë është fakti që të gjitha këto aktivitete janë me hyrje falas. A thua vallë, me këtë dokumentar, do të arrijmë sa do pak të reflektojmë mbi publikun, qeverisjet e ndryshme dhe investuesit. A thua vallë, do të arrijmë sa do pak të arrisim vetdijen publike për mënyrën se si trajtohet profesionisti në shoqërinë tonë? Këtë nuk e di. Por le të jetë kjo një zë i përbashkët për muzikantët profesionistë që i kemi, të talentuar, por të nënvlerësuar. Nis muzika, son të doj me kap, qysh po knoj kretë bota, edhe ne po knojmë, luje, dridhe, belin o sundal, kush në koni noti, s'kemi qka i bojmë, hej, son të doj me kap, dhash janis pak ta lava, kom po qohet një dynja, luje, dridhe, belin, mashallah. Rak, tak, jesha me tupan, rak, tak,
me saksafon, fisniku po ju knon, gjithë shoqnia sonte po vallzon, tak, jesha me tupan, tak, me saksafon, tak, fisniku po ju knon, gjithë shoqnia sonte po vallzon. Jesha me tupan, tak, me saksafon,